Mirë se erdhëm të tre. Mirë se u gjetëm. Pash ka ndryshuar mënyra sepse tani ka filluar me kështu. Çaj bën sot? Tymuse ishin. Tymuse ishin. Okej. Gazlocia si nuk ishte fikse, ata po të ishte gazlocia, po ishte si tip tymuse, bënte vetëm pjesën e bënte ty. Imazhit. Po ata filluan të kolliten. Berisha edhe po sepse ata që e ndezën e kishin më afër, për sa kohë nuk reaguan që deputetët e tjerë duhet që nuk ishte gazlocia. E kishin. Unë kam provuar gazin locia, kështu që nuk të lej që ti të rish aty edhe të kalosh shpejt e shpejt. Sot Iresa, si u duk sot? Teatri ja, Radhës. Më duket që se buket, me gjithë se s'ka filluar dimri të mam në Shqipëri, edhe nuk është aq ftohtë, po duket ato nga që s'mundin të mbledh njerëz jashtë, kanë gjetë këtë zgjidhje tash duket, me që dhe parlamentin e shikojnë një qik më shumë njerëzit, kanë gjetë këtë zgjidhje për bërë luftën politike. Me gjithë se ato akuzojnë, është që akuzojnë për një luft politike majorancën për faktin se ato po e bën këte me qëllim që të shkatërojnë opozitën. Por opozita me sa më duhet mua me këto veprime që po bën, ajo po shkatëron më shumë veten se sa dëmet që i sjell majoranca opozitës nga veprimet që bën ajo. Pa. Nuk e di si e kanë menduar për të rrugë zgjidhje. Më duket më vërtet e çuditshme. Nuk mund ta shpjegoj, ta them sinqerisht, nuk mund ta shpjegoj një gjë të tillë. Jo, është pak deja vu në një farë mënyrë diçka që është kaluar. Unë ula sot po bëja tregimin e ditës, edhe po tregoja për një vajzë, nuk e di nëse keni dëgjuar, për Edith Shkrelin, që në datën 7 nëntor, u votua si gjukatëse në gjukatën e New Yorkut. Është e para shqiptaro-amerikane. Një vajzë që iku nga Shkodra në vitin 1997 për shkak të 97-ës me familjen. Një familje që e donte Shqiprinë dhe ndërtoi Shqiprinë. Vajza e tyre ja doli. Ja doli të bëhet jo vetëm krenari për familjen, po dhe për Shqiprinë sot që flasim. Dhe ndërsa ne po merreshim me një shkrim për Editin, këtu plasi prap. Një 97 komike në fakt, jo tragjike. Dhe këtë thash me vete, ka ndryshuar aq shumë sa nuk ka më kthim pas. Jo vetëm aq, zërë Dino, po unë nuk kuptoj se të njëjta çfaqje bën ditë më parë, të njëjta çfaqje vazhdojnë të bëjnë përsëri. Pse njësoj që se Ermali po e ndjek sa herë këtë live-in? Njësoj është, kishte një ndryshim sot në një detaj? Shko, në qoftë se ne shikojmë që zhvillimet apo mënyra se si po vepron opozita, ja këtu kemi dhe pamjet që na ndihmon regjia, ne shikojmë të njëjtën panoramë. Karriget kthyra përmbys, deputet të Partisë Socialiste që kanë marrë karriget e tyre dhe janë ulur, deputet të opozitës që rinë në këmbë, në anën tjetër ke gardën dhe të vetëm në gjetëm duke si koncert roku, si kur do këndoj tani. Po ju vetëm kaq, vetëm hyn deputetët e Partisë të opozitës apo të Partisë Demokratike hyn më shpejt se deputetët e Partisë Socialiste, kthejnë karriget përmbys, parlamenti vazhdon prapë punën e vetë normalisht, nuk se ka ndryshuar gjë. Kryetaria parlamentit nuk duhet ta vazhdojë seancën, sepse kjo me të vërtetë është një gjë diskredituese, them unë. Jo, për parlamentin shqiptar në par, jo vetëm për shqiptarët që shikojnë, po dhe për gjithë nënkombëtarët që shikojnë kanalet televizive shqiptare. Nuk bë, bilem do qesha, do thoshe, këto bë, ta mënë si ato historit që kër ishin ato të vejlit, edhe unë, e ka marrë që bëjnë matë, kër që ishim historit e topë. Ty mi bardë, sepse si pak rastësi në momentin që një ditë më parë Ilir Meta vetën spa, në parlament del ty mi bardë. Kjo është një pamje. Zotir Eso, një ditë më parë Ilir Meta ishte në spak, ditën tjetër në parlament del Tymi Bardh. Po, Tymi Bardh del kur arrijet një zakonisht, kur zgjidhe papa del Tymi Bardh. Tymi Bardh që do t'i dali Iliri, do t'i dali bukur shumë. Ata nuk e kanë menduar me këtë simbolikur e kanë ndezur, ata kanë dash vetëm vazhdojnë revolucionin, duhet të eskalojnë veprimet e tyre dhe në opozit, por me sa duket... Po, e pashë dhe ju sot
kishit ripërsëritur një intervist që kemi bërë së bashku me Rubinën, më duket një vjet më parë për historitë e Ilir Nefës. Edhe them, do më thënë, që një vit më parë, neve kemi ngritur shqetësimin e dosjes Qezdia edhe të gjitha ty ne, do më thënë, që çfarë ishi bërë. U desh të kalot edhe një vit tjetër dhe tani sikur ajo ka hyrë me të vërtetë, po men një farë rrugë. Megjithse këto kanë gjetë një zgjidhje, thonë, sulme politike nga majoranca, për të justifikuar atë se nuk kanë çfarë të thonë tjetër dhe për të justifikuar atë dalje në 2 minuta që parametjes kur e pyesin ato, për çfarë ju thirr, asgjë të re, thotë Ilir Meta, asgjë të re, ky është një sulm politik që bën majoranca për të mbuluar zullumet që bëhet. Por dhe zullumet e majorancës do të shikojmë neve. Të mbarojmë një herë me zullumet e Me radhë, do me thënë, ndërkohë ishte e bukur, tymja aty ishte mjegull komplet sot, po gjithsesi ata nuk e mbyllën pa mbaruar punë, mbaruan, kaluan, që kishën për kaluar? Po ajo që du duhet të kësën, Dina, është fakti që prej një jave, në SPAK bëri një vizitë zyrtare në Washington. Pa. Nuk ishte një vizitë që kaloi kollaj, në qoftë se ne shikojmë sot, gjatë kohës që opozita, apo të thoja opozita e rithemelimit, Zotit Berisha, apo dhe qëndrimet e Zotit Meta, krijonin mënyra eskalimi për të zhvendosur vëmendje nga vizita në SPAK, unë e kam ndjekur prej kohësh edhe mënyrën se si ka vepruar apo ka komunikuar ambasada amerikane këtu në Tiranë, ku ka publikuar çdo pothuaj njëherë në dy ditë ka publikuar foto të zyrtarëve të SPAK me përfaqësues. Për ta vënë theksin aty, që lajmi është këtu. Jo vetëm për ta vënë theksin aty, po për t'u dhënë mesazh që ju bëni çfarë të doni, neve nuk na shpëtoni dot. Ky është, ju mund të gënjeni masën që mund t'ju besojnë apo njerëzit që juve ju kanë dhe borxhe dhe ju ndjekin nga pas, por juve neve nuk na shpëtoni dot. Jeni sitën tonë, ne dhe po i trajnojmë dhe po ju japim eksperiencën tonë më të vyer, mënyrën se si gjurmojnë dhe pasurinë. Po ma do mendja, jo vetëm po i trajnojmë, po edhe po i mbështesim edhe po i mbrojmë, sepse duhet jetë shumë e vështirë. Po i japim dhe informacione ekstra. Ah, edhe informacione ekstra. Informacione këtu kanë sheshit, po nuk ka qenë mungesë informacioni fakti që s'ka ndodhur deri tani, ka qenë mungesë guximi. Jo vetëm mungesë guximi, po ne duhet ta pranojmë që në 33 vite drejtësia ka pasur frymë politika. Nëse ne pranojmë këtë, atëherë më pas fillojmë të analizojmë që pse nuk janë dënuar këta. Nuk është se këtu nuk ka pasur ligje të forta. Këtu ka pasur ligje, ka pasur profesionistë.